Ne dënoj me forcë sjelljet e pabesa të njanshme që promovojnë tek fëmijët dhe rinia shqiptare. Këto sjellje dhe devijime që nuk përputhen me moralin tradicional shqiptar, me familjen tonë të përbërë nga nëna, babai dhe fëmijët, por edhe me fetë tona tradicionale shqiptare si islamin dhe krishterimin. Partia Socialiste nuk është mandatuar nga populli shqiptar dhe në fushatat e tyre elektorale asnjëherë nuk e kam patur në programin e tyre kthimin e fëmijëve tanë dhe të rinisë shqiptare në homoseksuale, apo edhe më keq. Ne gjithashtu dënojmë heshtjen ndaj këtyre veprimtarive denigruese të standardit të moralit tradicional shqiptar nga çdo aktor shoqëror dhe politik në vend. Ne i bëjmë thirrje të gjithë shqiptarëve të mos i nënshtrohen diktaturës homoseksuale dhe perverse që po imponohet me forcë nga lobet ndërkombëtare, sepse ajo kërcënon seriozisht vazhdimsinë e kombit, por edhe më tej vazhdimsinë e vetë jetës në tokë. Ne i bëjmë thirrje të gjithë shqiptarëve të bashkohen për të mbrojtur familjen dhe jetën, si dhe në aktivitetet e tjera në mbrojtje të familjes, të jetës dhe të moralit tonë. Rilindja i ka shpallur luftë dhe po bën çdo përpjekje për shkatrimin dhe zhbërjen e vlerave të familjes. Ky është një sulm i drejtë për drejtë, kundër identitetit kombëtar, sepse ky është thelbi i agjendës së qëllimshme të rilindjes për shpopullimin dhe shpërbërjen e Shqipërisë. Rilindja synon të promovojë perversitetin dhe devijimin, duke denaturuar dhe azgjësuar familjen shqiptare me prindin 1 dhe prindin 2, duke tentuar në mënyrë kriminale dhe antikombëtare për të zhndruar vendin tonë në një fermë laboratorike të internacionales së surrogacisë. Rilindja nuk promovon asnjë vlerë të shëndosh të familjes, të shoqërisë dhe të kombit, por promovon shkatrimin e familjes, promovon surrogacinë, stimulimin e abortit, promovon legalizimin e drogës e dëgjosit dhe të çdo vesi që godet familjen shqiptare.